Oui, c'est vrai. On rate que diable. Masha'Allah. Dire. E perciò va bantà su stream per come va? Bravo. Ciao. Ja, ma ti bau edhe anë do. Oj, zuj. Hajt, bre, zuj, hajt, provo. Qu'u shpe ban? Që di kom që tu qe. Po. Qa të zuj? Jo, që tu, po që tu. Po, kja s'mon atum si bobet atë se ti e ti e ki ta man atë, kja duhet qitu. A, qitu. Qitu, qitu. Qitu. Kapi qitu? Kapi qitu. Radio njo. Dë. Oj, zuj. O, m'kalt. Kë qërë e lutin? Në shpira, bëdoll. Po me kon këta gjithë në shëjherë. Pasha, zëvëtën. Ta prisin me shëjherë me krejtë. A, shëzëm shpijen, drejna marjes shëjherë. Më s'havë mët me t'ni, zëvëtën. Po, valohi. Zëvëtë. Po, pasha, zëvëtën. O, të ushin onë, këtë. Hajde. Idea. A, e të në këtë idea. A, shkojnë për shpijen. Jo. Pse, o, mët. Shumje të e përdur që të fjoll, Halil, e ke fliq gujen. Ma më shenë gujen, se si ta lije. Pa mo, se qëret. Një dhe pa qëren. A hejtën për shpije, zuj. Juve, Halil. Pa shat, zuj, të që dhe më bak sham. Nosht. Pa, ku në më më dhe me plek. A moru me qësën prejka. Ta që amilja shkujna. O, më thoe. O, më fal. Hajde, të ushim babet. Pas, më jarë të babë kjo, se s'ndirët. Halil. S'ndirët, pa lëshoa, se unë jam të mënu me qu. E kam një pytje. A ma marojnë edhe mu njo që shtë të shpia? Te shpia, ja marojnë njo, që si është. Për një me. Indën tjek. Për një me. Lon, po ra baba. E pëse po kon? U gëzove. Po, më së gëzove, se kjo është e tjeshtë. Kër gjo nuk kështën mu? Kër nuk më kanë pru mu e të lujnat. Qe, atë pru na? Ju. Ma që kam më të janë që tujtë? Na vetë kina ordë. Se ti dëshë me në kështu të shpia. Zuj, hëste. Hëste shpia. E të balkin e në shëjërë. Se në shonë, ona hej, krejnë korë. Edhe, mas shumë t'i edhe 5 minutë ajo me nejtë. Po. Qëtu e të lisni këtu hënë. Ira, stërbin. Jo, bëse, e kena bo, e kena bu të shpia, tani kena dollë. A një pësime kostë? Me gjithë, se kosta në dhemë. Pa dhe, keqë. Edhe whisky shposë. Para me në zë, o tu shi bobit, o më se prek, o fi, o perka. Pa që kam pa të kruhet, buët api prek, më se prek, se ta dhe. Më prese, valohi, kena mi prish nga dhe punt. Hajde. Qa kjo i zë, o esni pe shpija së mbot, kur, të shpija, të shpija, jetë të shpija kuder. Kap në përdure. Fiqe dhe një herë. Fiqe dhe një herë. O, roja e bodollës. O, pi mytë nonën. O, o, mutë. Qo, bre, zuj, herë. O, Halil. Miro, miro, zuj. Miro se këta krye kinë me në të keshti me të cilë dhe pak dvinë trup në menë. E ta shku për shkurë. E së në shpe ku dherë. Ka dalë, bre. Ka dalë se... Me pri shtiklat. O, shtiklat e reja i ke motha. Po. Oj, ku dherë? Esni, esni, esni. Shino s'ka dalë. E ku mo se fash kina me shku të nona. Mos e lalë. Në që dhe një herë. A barë. Po, e bre, ku dherë për esë në shpi? Veq e dhe një herë. Esë në shpi? Valohi, flije. Oj, zuj, oj, zuj, oj, kuder. Po që kërë të bo birë? Lele, lele. A ta kënë edhe na i kongë birë? Jo, zdi. Quqen. Oj, quhes në shpe, oj, kuder. Pa s'pa du. Nuk nukët, se ti e mësu me vjetë. U, shka bone, hale. Et, në shpe se e kënë bo aftukën, et. Kit një zilohë, po të shurin. Prej, s'pak. Qa është të mojnë ndërë se i prish? Mos nga kuder! Aaaaah!
O, din ja se e pres. O, e prise. O, e prise. Kne e kuder. Kne e kuder se e pres. Na fal. Miro. Moje, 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 shuto pak. Mone. Haja. Po ku pe diet, qofën e thef. S'na la mu kinoq. Qëre, kur se fshin, o këta shuhurlit t'gubaft janë, o t'pisolaft janë, o se nuk din, kej do t'na morë me fshin. O që, terve dhe këqeni. Po lhytë se nashtin me pagu o birë. Zhdryp se nashtin me pagu o që. Ma se zhdryp bre djolli. O nashtin me pagu. Po jo, se o ne fulla me atë burën. O që, o birë, o zhdryp, o, o. Knej. Knej, zhdryp. Ka dalë që për lidhës në tel. Pis, si e thit, që e tu bot i kuder me këtë fshisët. O, tu e fshib, mo, si qëre këtë pislav. Ta shumë dhik këtë gubav të eshe. Po, edhe tani qka me bot, pi, pi, ka tu një mord. O, pi, a the një e nga shtën me pagu. Mo, tu shinon se ma dirë dhe brëlogin be tu shinon. Shogja. Kucin. Që. Alla, hilde, del një mës ma shkerë. Mës të pengojnë a këto. Oj, zoj, të shpinë tonë me të fshinë. Shpinë tonë me të fshinë. Që kudër këtë? E sa t'jemi rogë buksin? Për qëre, këta se duqa, duqa. Hajde të shë, kam një surprizë për të dhe. Me figore. Ku për nga qënë, Halden? Rëgë në buksin. Për. Qëtu, sot mëjë. Oj, qurë, qëtu kemi e. Pikon na ikon. Brajte. Hajte vlad rrëke. Qiton birë, qiton. Non. O, se rrëke he qaj qurë, se qire kuan këtë. Rrëke zëvej. Ka da rrëke përshqipa. Nale, hajde të ushë. Njo ka val, njo. Ane qe, qe. Po nale të qaj o birë. Jedim se rrëke dhe. Haj. Qire të ushë i bobes. Pas, mi. Bravo! Pa, tu shinon! Po kole. Rëke zëvi. Ëna. Po, rëke. Qashtë, më paramenejo këj shiken. Paramenejo këj shiken që. Prit. Po më së dhërët se të qëtë në fëtë kjo. Haj, pshej! Qëllën këj shiken. O, më pshej këj shiken. Qëllën dush. Gru në sharmetit. Pshej gru në sharmetit. Shri, fër, fër! Oj, jo, burë tanë, oj, curë, grusë qëremetit, grusë qëremetit, bre. Ap, non, grusë qëremetit. Hesti, për. Hesti, për. Edhe unë e dhjesht, da mi më shumë. E, te shpia, ku, der. Lili, no. O, se ti ma. Pjetë fare vëdove. Qyri. O, më shtinën vërgjë, këshyri që avojnë. O, i zuj, o, në shua. O, i zuj, qka kje bon, o, i zuj. O, ta me kryje në kryje. Piqja bo, piqja. Mu ka vullu. Mërec. Ta fryme. Po, nane vesh pak, ka da, zëj! A të përshin po bëjt, hëtë një mëmë që janë dhejtë këto për i kreje! E! Po, bojanina! Po, ka mund t'i pjeshti krytë ku zëhet! Vesh pak! Ka daloj të qurë se për janë dhejtë krytë, o, bodoll! E, ha! Kuuuu! Po, be, mos ju kruhet buta! O, mos ju kruhet buta! O, mos ju kruhet buta! O, zëzë t'yë! Pasha zëvë, të që që përta mboni e, qaj prenori këtina. Po shka përne? Unë e poshë mdu këtë njonin që e prunë së mëtër. Ishi mamë. O pasha zëvë t'jen, vesh me gjithë komës të shkelë. Qka e të bëmë bjenë? Me djenë. Apo bicepsin? Me djenë. A je sigurët? Po. Qërë ku ashtë e eroni? Qërë që qaj me shpotë? A je të e po me shpotë? Ko? Te, nalë.
Nalë, nalë, të qenë. Nëse kena prekë që e halin e kom dërë. Et, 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 et. Et. Et, kuder. Oha. Çfarë dronë? E, po, be. Dronë. Tamam, për ti. Po s'përthejesh në ti, lo. E, po, unë e po. Qka, bre, ti? I kisha gro. Ka. Po e mirë. O, po, hendë mrena. O, birë, pja nuk branikat. A ta provaj. Qysh, bre, mi provu kjerën e huja, hendë men. Po, be. A blejna. Qull. A blejna. A ma telefonin. Të thiri. O, hi që ki dur, o, thi. O, ama mu, o, i kuder, ama mu. A më sove me si rozën. O, ju rozën. Alo, rozë. Gabim, bre, gabim, t'ka thirë kudra. Hajt! Me labre kuder jetë. Tashmin që më shove. 0-4, 4. Qka përdo me po, birë? 1-1, 8-8, 7. Shuj. Ka dalë se alo se ka qelë, birë. Alo! Shka më thot? Alo! Ku je, bre? Shka më thot? U më shilë në gujen. A për njëra? Alo, e qetë, që tu jam të një kjerë yti. Po. Po e kam një djol. Zoja, po do me pul? Po. Ha, fal. Alo. Oj, ku der bire telefonin? Po. Sa pare? Sa? Sa? 5 euro. Ja, pa sa zotem, shtrej. Sa po dhët? Shumë po thët. Sa? Sa? 10.000. Ku? Let me na, po i kena, im lidhëm ja, plohri. Ves në talof, shatushin edhe zujen. Zujen, ju, trullan. Bash. Shile gujen, ljub, ku menën të qenë. Ja, na falë, zëtni, marak përna jetë bëllë, për shnësh. Ja, a. Zujen, ha, se përdo me pull me ty. Alo. Ama ku, dherë, të farë, hamam të pull një. Ljub. Es një bëshpije. Hef! Marina veç edhe pa... Marina mo! Viva Morgaren! Oj, ljub! Njës viva Morgaren! Shtrejt! Njës! Lidjës! Prej! Oh! A pasha zëvët e... Qishtë të maj bukur! Bani hajgore më si... Ma shumë për pëlqen të shto! A në gjofte? E në gjofte në hamon të amin! O, më si jam bëme dur holkit! O, më si jam bëme dur holkit! Të shi bombit! Ja, onë mot mot ku ku det. Tu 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 ne dire. Ah, tu si bom. Tu si non se va. Bravo. O unë kam thon se tu. Ti je, ti je si bombit edhe një herë ditë javës. Onë mot mot e kut kutet. Tu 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 ne dire. Qështë qështë nuk si bobit? Këndajt, këndajt. Anë, motë po të kutë kutët. E të pëtë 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 pëtë. Dure t'ilë. A, nalë, o, përë. Këqyren.